Luta më qëndro pak tek mënyra se si tërheqin njëri tjetrin gruaja dhe buri shqiptar. Shkodranët për shembull. Si e kanë stilin? Ma imiton një shkodran. Shkodranët. Po, shkodranët e kanë të hongshë zemnën, të hongshë sa të mirë këto. Shkodranët të marrsha të keqe të marrsha. Po këngët shkodrane kanë një romancë dhe një sensualitet kur të mbin dashnia në ty, tash po të bëj zame kur e lec. Më thuaj se si dashurojnë korçarët. Korçarët e kanë më romantikue. Si e kanë? Pse s'më pritet i moj kur dola nga burgu. Edhe ajo i thotë, s'kisha veshur lepiçkat. Dhe nuk vija dot. E kanë dënu 25 vjet atë do ta priste kjo patjetër. Ose s'kisha kreur leshrat. Tjetër shkodrani, si e kishe shkodrani, ma the. Shkodrani, kur të mbi dashnia aty, tash po të bëj zame kur e lec. Tropojani duat, lutem. Tropojanët, unë. Artaj. Unë mendoj që veriorët i respektojnë shumë femrat. Unë personalisht mendoj, ndoshta nga që jam vetë verior, edhe i duan gratë, unë e dua gruan. Jo për gjë, pas emisionit të shkojnë shpi. Se nga jeti? Unë jam, se nga më ditë, Alketa. Jo nga që the në veriorit i respektojmë gratë? Unë jam malësor, Alketa, unë jam nga shkreli malësis madhe. Ua, po për shkreli malësis madhe një duar të rokitje për përfajsusi në gejnë që kemi që... Po se i lidhë dhe rritu në lesh, jam lesh jam. Me që Rafjala, nëse nuk e dini, keni dhe i malësore tjetër këtu. Ti Alketa malësore? Unë jam Dibrane, vla. Dibrane, jam ka Dibra. E, po ne ta femi të tërë nga jemi pra. I kemi shumë të këndshme dialogjet me ty, Genti.